e i tërhoqet për procedurë kalojnë pastaj tek rendi ditës. Okay, dakord, edhe dakord. Shpresoj që kolegët edhe pas kësaj bisede që bëm tani ti rikthehet normaliteti, u dash një javë për të gjetur dy ekspertët, pastaj humbëm katër mbledhje për të ardhur tek mbledhja. Unë e kuptoj se nuk e mësuar me rolin e kryetares, por të paktën ta kuptojnë edhe rolin e opozitës që ka me kryetaren në parlament. Ju e keni parë që çdo seancë plenare, por edhe çdo komision ka një renditë, është më tepër një renditë i paracaktuar, i kërkuar në bazë të rregullores, e vetmja e drejtë, jo vetëm e juaja, por edhe çdo personi tjetër është kërkesa për të shtuar në rendin e ditës. Kështu që rendi i ditës ngelet themelor. Së dyti, duke ju referuar dhe komisionit, nëse ka partë interesuar për ta hetuar dhe për të shkuar deri në fund, është opozita. Kemi bërë jo pak, po 4 muaj betej që ju të zbatoni ligjin dhe më në fund e kuptuat, bërë dhe ca ndryshime për ta penguar, por si të qoftë, objektin e asaj më mirë se dim ne, nuk e din ju. Ju keni një tentativ për ta fshehur atë, kurse ne kemi një tentativ për të nxjerrë në pa atë se çfarë ka bërë, po themi, kjo qeveri me dy koncesionet korruptive në shëndetësi. Kështu që dhe në këtë kontekst, unë besoj që puna e parë që ne duhet bëjmë është vazhdimi i punës dhe ndërkohë ekspertët nuk besoj që kanë asnjë lloj tagri përpara këtij komisioni të certifikuar më tepër tek roli i deputetit për të ushtruar funksionin e saj. Kështu që unë do të dëshiroja që zonja kryetare të vazhdoj rendi ditës dhe koha është shumë e kufizuar për shkuar, po themi, në afatin limit, si që është muaj korrik. Faleminderit, zoti Koçi, dhe në qoftë se jeni dakord, kalojmë tek rendi ditës. Faleminderit për fjalën, megjithëse me vonesë është bërë dy nga opozita.